Loja ndërkombëtare ka ndryshuar totalisht dhe siç po shihet çdo minutë, gjërat po lëvizin drejt një biznesi të pastër mes Donald Trump dhe Vladimir Putinit, biznes që po shkon drejt transaksioneve shumë të ngushta. Financial Times shkroi dje se Trump ka marrë përsipër të financojë dhe të marrë përfitimet e Nord Stream 2, pra gasjellësit të dy të Rusisë në Gjermani. Shkurt, Trump po i thotë Europës se si gazin e lëngshëm si atë rus, do ta merrni me çmimet e mia, një ndryshim që tregon se gjithçka është përmbysur. Europa ka nisur që të bëjë gati një ushtri të vetën, por që nuk do të jetë lehtë. Megjithatë, vendet kryesore të saj, siç u pa edhe në samitin e Londrës, kanë vendosur piketat e tyre, piketa që lanë jashtë gjithë rajonin e Ballkanit. Në Londër nuk mori pjesë as Kroacia, as Slovenia, as Rumania e Bullgaria, lëre më vendet e Ballkanit Perëndimor. Pikërisht një ditë pas samitit, Corriere della Sera ribotoi një botim në lidhje me investimin e dhëndrit të Trump Jared Kushner në Sazan, investim që ka muaj i firmosur, por që duket se kemi të bëjmë me një shkrim të porositur nga miku i Edi Ramos, që është edhe pronari i Corriere della Sera, Urbano Cairo. Synimi i ka qenë i dukshëm për t'i kujtuar evropianëve se Rama është i lidhur me familjen e perandorit. Trump kërkon të lëvizë shpejt, pasi e di se Europa nuk e ka fuqinë tregtare të Rusisë dhe Kinës, por financiarisht ja merr të gjithëve. Donald kërkon ta mbush hapësirën duke u vënë pagesa mbi kokë, çfarë do të shkaktojë tërmete politike në vendet e Bashkimit Evropian. Si pasojë e kësaj situate, po lëvizin edhe ambasadat e BE-s në Ballkan, veçanërisht në Shqipëri, duke përfituar nga vakumi amerikan. Por siç mësohet, dy më aktivet janë turqit dhe grekët, të cilët janë në një ofensivë të paprecedent. Kjo u pa që nga funerali i Janullatosit, zot shtëpie nuk ishte as Edi Rama dhe as Ali Berisha, por Kyriako Mitsotakis. Erdogan nga ana e tij thuaj se e ka marrë komunitetin musliman shqiptar, duke ndërhyrë fort brenda tij, nga që ata nuk e kanë më mbështetjen amerikane. Thuaj se të gjithë imamët kanë ndryshuar qëndrim, e para pak kohësh kanë qenë në një vizitë organizuar në Turqi për thama kryesore e komunitetit musliman. Sipas të gjitha gjasave, palja e Bajramit do të sjellë një risi të madhe në këtë aspekt. Mirëpo, këto lëvizje në qendrat e influencës religjioze priten të pasqyrohen qartësisht në zgjedhjet e 11 majit. Turqit po luajnë me të dyja portat, edhe me PS-n, edhe me PD-n, por me Ramën e kanë marrëdhënien më të konsoliduar. I kanë kërkuar deputet në 4 qarqe të rëndësishme të Shqipërisë. Ndërkaq, Athina kërkon 2 deputet në Vlorë për PBD-n. Media të financuara nga Athina po kërkojnë edhe më shumë, duke hapur fjalë se duhet të bëhet deputet edhe djali i Fredi Belerit, opsion që mësohet se i është propozuar Sali Berishës, por që e ka refuzuar duke thënë se kështu shkatrohem totalisht. Ndërkaq që Edi Rama ka miratuar 4 deputet erdoganist, 2 në qarkun e Tiranës, 1 në Durrës dhe 1 në Vlorë, të cilët sipas të gjitha gjasave nuk do të votojnë siç do të kërkojë Pashai, por Sultani. Duket se jemi në fillimin e një viti të mbrapsht dhe jo në mbylljen e tranzicionit.